Gropat e zeza nuk mbushen. Gropat mbushen në rast se ne kemi qartësinë për t'i lënë së paku të pambushura, jo më të mbushura me pluse. E njëjta gjë është e fundit gjë që do t'ju them. Mençuria e një gruaje që vlen për gjithë botën rreth saj duhet përdoret për atë vetë. Ma jepni foton e fundit që me cilën tallen ata që nuk e heroin or victim. Ju lutem. Përgjithsisht, në këtë turbulencë jo bardhëzi vlerash, e kanë bërë gruan të jetë e paqartë për çfarë roli shërues duhet ketë tek vetja. Dhe një grua në mënyrë simultane është një viktim e cila fuqizohet kur diçka ndodh, sepse ajo mund të zgjedhë nga cila situatë përfiton më shumë. Ky është cinizmi me cilën i drejtohen gruas. Ti luan viktimët, ti bëhesh heroin nëpërmjet viktimizimit.